Me rastin e 5 majit, ditës së dëshmorëve, pranë Muzeut të dëshmorëve në Durrës, është organizuar ceremonia përkujtimore dhe homazhet pranë varrezave. Pavarësisht motit jo të mirë, në sheshin para muzeut ishin mbledhur dhjetra veteranë, familjarë të dëshmorëve, si edhe përfaqësues të institucioneve të ndryshme publike, vendore e qendrore. Jemi mbledhur sot këtu për të përkujtuar si çdo vit 5 majin, ditën ku secili prej nesh përulet me respekt të thellë ndaj aktit heroik të të rëndëve që dhanë jetën për shërimin e Atdheut. Në çdo 5 maj, duke u përkulur me respekt, kemi përsëritur në heshtje premtimin ton solemn. Do të jepim me të gjitha forcat që të mbajmë gjallë amanetin tuaj për një Shqipëri të lirë ashtu siç ju vetë ëndërruat. Pas përshëndetjes së rastit, të pranishmit ju drejtuan varreve të dëshmorëve, ku bën homazhe dhe vendosën kurora me lule. Deputet e drejtues të institucioneve publike, por edhe familjarë të dëshmorëve, nderuan kujtimin e të rëndëve për lirinë e Atdheut.